Britania nis programin e saj të vaksinimit këtë javë dhe të tjera vende ka të ngjarta ndjekjen atë së shpejti. Nga qeverit po kërkojnë të garantojnë njerëzit se vaksinat janë të sigurta dhe efikase në mënyrë që një masë kritike njerëzisht ta marrin atë. Ajo që ne po zbulojmë është se besimi tek teoritë konspirative mund të ketë hyrë në rjetet kryesore dhe nuk është diçka e izoluar. Rreth 1/4 apo i marrin ato në konsiderat. 1/4 tjetër mendon vazhdimisht në drejtim të teorive konspirative dhe rreth 1/10 vet duket se i mbështet ato në një normë shumë të lartë. Organizata botërore e shëndetësisë vlerëson se të nevojshme një normë vaksinimi prej 65 në 70% për të siguruar imunizimin e popullatës. Ideja e imunitetit të turmës supozon që vaksinat parandalojnë edhe transmetimin, jo vetëm smundjen në vetvete. Sipas një sondazhi të zhvilluar muajin e kaluar në Britani, pothuajse 2/3 e njerëzve kanë thënë se do të vaksinohen kundër COVID-19-s. Por shumë kanë shprehur shqetësim mbi shpejtësinë me të cilën kompanitë prodhuan vaksinën, si dhe mbi efektet e mundshme anësore të saj. Bazuar në të dhënat e publikuara deri tani nga provat klinike me vaksinat e kompanive Moderna, BioNTech, Pfizer dhe AstraZeneca, efektet anësore nuk kanë qenë serioze apo afatgjata. Disa njerëz besojnë gjithashtu tek teoritë pabazuara të përhapura në internet, përfshirë ato se pandemia është një sajes e qeverive për të kontrolluar njerëzit. Ka teori të ndryshme. Disa njerëz mendojnë se kjo është një mënyrë që Bill Gates i vendos një chip në kokën e njerëzve në mënyrë që ai të mund na kontrollojë. Shumë njerëz besojnë se ai kontrollon në një farë mënyrë një pjesë të madhe të botës sepse është miliarder. Ndaj dhe shumë njerëz e besojnë këtë gjë. Shumë njerëz besojnë se kjo është një mënyrë për të kontrolluar popullsinë, për të ulur numrin. Në një protest më të fundit në qendër të Londrës, qindra njerëz hidhnin parrulla kundër masave bllokuese për shkak të COVID-19-s dhe vaksinave. Jemi të lodhur me abuzimin, të jetuarit me frikë, të lodhur nga manipulimi. Nuk do të vazhdojmë më kështu. Nuk dua të vaksinohem. Dua të jem e lirë, të jetoj jetën time, sikur edhe miqtë e mi të tyren. Pandemia është një mashtrim. Studentja Leila Hay thot se kishë arritur të besonte disa prej atyre gjërave që kishë lexuar në internet mbi vaksinat dhe pandeminë, edhe pse tani thot se nuk kanë asnjë bazë reale. Isha duke parë shumë grupe. Ata ishin thjesht aty ku mund të hynte çdo kush. Ishin publike dhe kishin shumë ndjekës. Disa nga teoritë që ajo përqafoi dikur vinin përmes QAnonit, një platformë që është kthyer në një umbrellë të madhe teorish konspirative duke përfshirë dezinformata në lidhje me tema që nisin nga zbarkimet e jashtëtoksorëve tek siguria e vaksinave. Ndjekësit e QAnonit thonë se jashtëquajtur rizgjimi madh po vjen për cilë shpëtimin. Tom Phillips, redaktor mbi kontrollin e fakteve në organizatën Full Fact, thotë se thashëthemet dhe informacionet e rreme gjatë pandemive kanë ekzistuar ndër shekuj. Interneti është gjithnjë më shumë vendi ku një numër i madh njerëzish informohen, është vendi ku ata gjejnë komunitetin e tyre, ku marrin idet. Ai është vendi ku ndodh debati publik, nuk mund të pretendojmë se kjo është thjesht në faqet e para të gazetave. Pasojat tek njerëzit që lexojnë informacionet e rreme në internet janë potencialisht mjaft të rënda, sepse u mundson atyre që të shkëputen nga realiteti dhe nuk kemi më një realitet përbashkët me njerëzit që kanë besime të ndryshme politike, dhe kjo është shumë e keqe për demokracinë tonë. Profesor Freeman i Universitetit të Oxfordit thotë se ai është befasuar se sa shumë njerëz i marrin në konsiderat idetë e pabazuara në fakte. Të menduarit mbi komplote mund të jetë i dëmshëm. Është një kohë kur të gjithë duhet bashkohemi dhe teoritë konspirative bëjnë të kundërtën.